Partia Demokratike ka publikuar spotin zyrtar për protestën që do të zhvillohet më 7 korrik në orën 19 para kryeministrisë. Spoti BD-s i bën thirrje qytetarëve që të bashkohen protestës, ndërsa shfaqen deklaratat e kryeministrit Edi Rama për taksat apo çmimet. Kryetari BD-s Sali Berisha krijoi frontin për shpëtimin e Shqipërisë, ku bëjnë pjesë parti politike dhe aktivistë të shoqërisë civile. Disa nga kauzat e protestës janë shpopullimi i vendit, çmimet e larta, ekonomia në rënje dhe shkombëtarizimi nëpërmjet Ballkanit të hapur. Protesta e frontit të shpëtimit kombëtar do të zhvillohet të njëjtën më 7 korrik para kryeministrisë, duke rikthyer përballje politike në vend. Hajde më shra duhet në. Si mund në bëj bisesin apur me këto takse? Manu i bëni diçka për këtë dënse i një brezi. Shme duhet mu takset të tua mërë gjenë, shumë kam punë të mija ti thu takset. Qa e mërë të qmime? Po që më duhet mua, unë punën bëbëj. Taksat mbi karburantët, sa të jem punë këtu, nuk hiqen, nuk ulen, nuk lëvizën. Zgjoll shqiptarët, mos duhet që më duhet mua. Shqipëria i duhet çdo shqiptari. Mlidhemi më 7 korrik.